në kuadrët të përgaditjeve për organizimin e konventës e gruas demokratike të Kosovës e cila organizohet me 16 maj 2015 në Prishtin dega e Prizrenit ka mbajtur takimin e saj me kryesin e kësaj dege. Takimi është mbajtur në në dheqen e kryetarës gruas demokratike të Prizrenit dr. Laura Guguli dhe në prezencën e kryetarit të kësaj dege Minjer Krasnichi. Zonja Guguli, kryetare e gruas demokratike në Prizren ka njëftuar antarët e kryesisë për të gjitha përgatitjet që kanë bërë dhe për konventës e konventës së gruas demokratike të Kosovës, e cila do të luajë një rol të rëndësishëm e të veçantë në fuqizimin në rolit e rolit të femrës dhe jo vetëm në Partinë Demokratike të Kosovës, por në të gjitha mekanizmat vendimtarë, por edhe në jetën publike dhe politike. Ky ishte takim për me qëllim asivizimin dhe përfshirjen në sa më të gjerë të femrës në konventin e 4 të zgjedhore, nga cilat do të dalin struktura të reja drejtuese të gruas demokratike të Kosovës. Kryetari i Degës, Mir Krasniqi, ka falendëruar të gjitha strukturat drejtuese të gruas demokratike të Kosovës në prezencë dhe aktivistët pa dallim, të cilat pranuan që të ndihmojnë në organizimin e PDK-s gjatë gjithë kohës në veçantinë e zgjedhjeve të fundit. Gruaja ka ndikim tek familjet kosovare dhe ruan një rol të jashtëzakonshëm për të prezantuar punën e bërë nga PDK-ja, e cila që atë mandatit të saj qeverisës në komunën e prizren dikojnë në masë të madhe në ngritjen e standardet jetësor, ka theksuar në dërtë tjera krytarik sajdege Minir Krasniqi.